Trupi gjykues nis takimet konfidenciale për ish-krerë të UÇK-s, akt gjykimi jo para qershorit. Trupi gjykues në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ka nisur takime konfidenciale për përpilimin e vendimit ndaj ish-krerëve të Ushtrisë Shkrimtare të Kosovës UÇK pas përfundimit procesit gjyqësor më 18 shkurt të këtij viti. Sipas konfirmimit zyrtar, gjyqtarët kanë hyrë në fazat e deliberimeve pa të deklarimeve të vendimeve, ku secili prej tyre paraqet vlerësime dhe përfundimet mbi provat e shqyrtuara gjatë gjykimit. Vendimi përfundimtar do të merret vetëm nëse trupi gjykues bindet se fajësia është e provuar përtej çdo dyshimi të arsyeshëm. Megjithatë, sipas monitoruesve të procesit, akt gjykimi nuk do të pritet të shpallet para muajit qershor, për shkak të volumit të madh të provave dhe dëshmive të administruara gjatë gjykimit. Që nga viti 2020 të parë burgim ndodhen Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi dhe Recep Selimi, të cilët akuzohen për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Gjykata ka sqaruar se çdo vendim mbi masën e paraburgimit merret mbi bazën e rrethanave individuale. Në rastin e Thaçit është vlerësuar se ekziston rrezik real që ai të pengojë procesin gjyqësor ose të ndikojë tek dëshmitarët, çka justifikon devijimin e masës sigurisë. Ndërkohë, ekspertët theksojnë se afati standard prej 90 ditësh për shpalljen e vendimit mund të zgjatet duke marrë parasysh kompleksitetin e çështjes, numrin e madh dëshmitarëve mbi 130 të mirëfaqet e provave që duhet të analizohen në detaje. Procesi ndaj ish-krerëve të UÇK-s ka nisur në prill të vitit 2023 dhe konsiderohet një nga gjykimet më të rëndësishme për drejtësinë ndërkombëtare në rajon.